Shikues dal po televizioni ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicion informativ të lajmeve. Gjarja rënde ndodhur në aksin rrugor Gjirokastër Sarandë rënditi opinioni publik, ndërsa bilanci i aksidentit ishte fatal me 5 viktima dhe 4 të plagosur. E dyshuara si shkaktare e aksidentit dohet në spitalin Gjirokastrës në gjendje të rëndë psikologjike, kjo sipas mjekve, ndërsa këmbgul që nuk ka qenë ajo shkaktarja e aksidentit. Regina Çelhaga, 22 vjeçari arrestuar si e dyshuar për aksidentin me 5 viktima në Muzin pas ditën e sejntes, ndodhet në gjendje të rënduar psikologjike. Ajo është e monitoruar nga efektiv të policisë, ndërsa akuza që ndon ndaj saj është shkelje rregullave të qarkullimit rrugor. Ditën e djeshme policia i komunikoi asaj arrestimin, ndërkohë që vijojnë hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Sipas mjekut në spitalin e Gjirokastrës Murat Kaçi, vajza është në gjendje të rënduar psikologjike. Por, si pas tia, jo ka vetëm një fraktur të letë që duhet operuar në një etap të dytë. Ndërko, burimet bëjnë të ditur se reja gjatë gjithë kohës kujto momentet e fundit e aksidentit tragjik, ndërsa thotë se nuk ishte ajo shkaktarja. Gjë që u pohua edhe nga dy shtetaset e tjera italiane të cilat ndodheshin në makinën Land Rover. Aktualisht, situata është stabilizuar, naturisht është në ndjekje në kontrol të vazhdueshëm, për të mjenuar të gjitha pasojat e traumës, por kryesore ka vetëm një frakturë të humerusit, për të cilën duhet trajtuar në një etapë të dytë, duhet operuar. Një tjetër aksident ka ndodhur sot në aksin rrugor Gjirokastër te Pelen, fatmirësisht pa pasoja në njerëz. Dy automjete janë përplasur me njëra tjetrën, por fatmirësisht raportohet vetëm për dëme materiale. Policia ka shkuar më njëherë në vendin e ngjarjes për të zhvilluar hetimet. Pavarësisht se në çdo aks rrugor dhe qendra urbane ka patrulla të lëvizshme të policisë rrugore me mjetet e paloguara, drone, kamera apo edhe aparate fotografik, ka përsërisht shumë drejtues mjetesh që abuzojnë me shpejtësinë. Një rast i tillë është konstatuar edhe ditën e djeshme në aksin rrugor Gjirokastër Kakavi, ku një drejtues mjeti ecte me 191 km/h. Pavarësisht se në çdo aks rrugor dhe qendra urbane ka patrulla të lëvizshme të policisë rrugore me mjete të paloguara, dronë, kamera dhe aparate fotografik, ka përsërisht shumë drejtues mjetesh që abuzojnë me shpejtësinë. Një rast i tillë është konstatuar ditën e djeshme në aksin rrugor Gjirokastër Kakavi, ku një person udhtonte me shpejtësi deri në 191 km/h me alkolin në timon, me përdorimin e celularit në timon dhe më keq akoma me drejtimin e automjetit pa leje drejtimi. Aksi rrugor nga Gjirokastra në drejtim të Sarandës në të ashtu quajtur si zona qafa e Muzinës është një nga rrugët më të frekuentuara përgjatë sezonit të verës ku përzgjidhet nga shumë shtetet shqiptare dhe të huaj që kanë destinacion bregdetin. Drejtuesit e mjeteve ankohen për investimet e munguara përgjatë viteve dhe ata evidentojnë edhe mungesën e sinjalistikës në këtë zonë. Aksi rrugor nga Gjirokastra në drejtim të Sarandës, që një ndryshe dhe si qafa e Muzinës, është një nga rrugët më të frekuentuara përgjatë sezonit të verës, ku përzidhet nga shumë shtetet shqiptar, por edhe të huaj që kanë destinacion bregdetin. Shoferët e mjeteve ankohen shpeshherë për investimet e munguara përgjatë viteve dhe ata evidentojnë mungesën e sinjalistikës, sidomos të barierave mbrojtëse, çka shkakton dhe aksidente tragjike, sikurse ishte edhe rasti më i fundit me 5 viktima. Problematikat që paraqet kjo rrugë rikthehen në qendër të vëmendjes së instancave përkase, sa herë ndodhin aksidente fatale. Shoferët e automjeteve theksojnë faktin se rreziku është i madh pasi ka mungesë të elementëve të sigurisë, si ditën po ashtu edhe natën. Tu ka shumë gjëra për të ndryshuar, po asgjë nuk do të ndryshojë. Sa të kemi këtë shtet, nuk ndryshon gjë. Aksi rrugor në qaf Muzin përballon gjithë fluksin automjeteve gjatë sezonit turistik, veçanërisht për pushuesit që i drejtohen bregdetit të Sarandës apo Ksamilit. Një zjarr ka rënë ditën e djeshme në fshatin Shtëpës, ku është ndërhyrë në kong nga forca zjarfikse duke evituar përhapjen e flakëve. Një zjarr masiv ka rënë ditën e djeshme në ish depot e armatimit ushtarak në fshatin Shtëpës të bashkisë së Gjirokastrës. Ndërhyrja në kohë e zjarfikësve dhe punonjësve të agjësisë së pyokullotave në bashki ka bërë të mundur shuarjen e flakëve në kohë duke mos u avancuar në drejtimin perëndimor të zonës, çka do të përfshinte edhe pyet. Policia e Gjirokastrës ndërkohë është vënë në ndjekje të zjarrvendësit pasi dyshohet se ky zjarr ka qenë i qëllimshëm. Dy shtetas kanë rënë në prangat e policisë së Gjirokastrës pasi ishin shpallur në kërkim për veprën penale ndihmë për kalim të palishëm të kufirit. Specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve dhe trafiqeve në drejtorinë vendore të policisë Gjirokastër në vijim të punës për kapjen dhe vënien përpara përgjegjësisë ligjore të personave të shpallur në kërkim,
bën të mundur kapjen dhe dalimin e shtetasve me inicialet IM 60 vjeç banues në Gjirokastër dhe ÇT 50 vjeç banues po në Gjirokastër. Kapja dhe ndalimi shtetasve të mosi për mobu pasi gjukata e posaçme shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar në Tiranë I ka dënuar Secili me nga 3 vite dhe 4 muaj burgim për veprën penale ndim për kalim të palishëm të kufirit. Materialet në ngarkim të shtetasve me inicialet IM dhe ÇT I galuan prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në Tiranë për veprime të mëtejshme. Shqiptarët e Kosovës dhe shtetasit e Maqedonisë së Veriut vazhdojnë të mbajnë turizmi në Shqipëri. Instat ka raportuar se shtatëmujori I këtij viti ka arritur në shifrat e para pandemisë. Megjithatë, ulja është regjistruar për vizitat nga Greqia dhe Italia, ku ka edhe më shumë emigrantë shqiptar. Shqiptarët e Kosovës dhe shtetasit e Maqedonisë së Veriut vazhdojnë të mbajnë gjallë turizmin në Shqipëri. Instat ka raportuar se shtatëmujori I këtij viti ka arritur në shifrat e para pandemisë. Megjithatë, ulja është regjistruar për vizitat nga Greqia dhe Italia, ku ka edhe më shumë emigrantë shqiptar. Hapja kufive në sezonin e verës ka sjell rigjellërimin e turizmit. Numri I vizitorëve rezulton të jetë 1.158.962 persona, duke njohur një rritje me 2.4 herë në korrik krahasuar me vitin e shkuar. Madje në një nivel të përafërt me vitin 2019, kur ende nuk ishin regjistruar të infektuar me COVID-19. Shqiptarët e Kosovës janë ata që japin më shumë frymarrje bregdetit. 1.381.532 persona kanë hyrë në Shqipëri nga janari deri në korrik, por me një ulje prej 300.000 vizitorësh krahasuar me periudhën përpara pandemisë. Të dytët renditen shtetasit e Maqedonisë së Veriut me mbi 300.000 vizitorë duke ju rikthyer trendit të mëparshëm. Nga ana tjetër, numri hyrjeve nga Greqia dhe Italia, ku ka më shumë emigrantë shqiptarë në 7 muaj, ka thuajse përgjysmim të vizitave krahasuar me vitin 2019. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Ambasada e SBA-s ka bërë thirrje qytetarëve amerikanë të mos shkojnë në aeroport për shkak të kërcënimeve të sigurisë në aeroportin e Kabulit. Qytetarët amerikanë që janë në portën Abi, porta lindore, porta veriore ose porta e Ministrisë së Brendshme të Re, tani duhet të largohen më një herë, shkruhet në njoftimin e faqes zyrtare të ambasadës amerikane. Ndërkohë zyrtarët taliban kanë njoftuar të premten se forcat talibane të pozicionuar në aeroportin e Kabulit dhe janë gati të marrin kontrollin e plot këtë fundjavë. Sapo forcat amerikane të largohen. Ndërkohë nga ana tjetër, zëdhënësi I Pentagonit John Kirby tha se talibanët nuk kanë kontroll në zonën ushtarake të aeroportit. Më herët gjatë ditës zëdhënësi I Pentagonit tha se operacioni për lirimin e njerëzve nga Afganistani përmes aeroportit të Kabulit ishte ende një kërcënim I prekshëm dhe I besueshëm I Shtetit Islamik. Zueli u braktis nga prindrit e saj për shkak se I kishte albine. Albinizmi shihet si një mallkim ose fat I keq në disa pjesë të Kinës. Ai u birësua nga një familje holandeze ku ishte vetëm 3 vjeç. Sot Zueli është një model e 16 vjeçare dhe një simbol I shpresës për shumë njerëz. Ajo e mori emrin nga stafi në jetimore. Zue, që do të thotë bor, dhe Li, do të thotë bukur. Rruga drejt modelingut nisi në moshën 11 vjeçare për të bërë një model e suksesshme. Fotografitë e saj janë shfaqur edhe në muze. Dhe ajo ka qenë modele për disa marka mode. Ajo ka pozuar edhe për Vogue, edhe pse jam e angazhuar në modelim, ky nuk është qëllimi im në jetë. Me të vërtetë më pëlqejnë xhirimet dhe kam patur vetëm përvoja pozitive deri më tani, por nuk dua të mbështetem vetëm në këtë punë, thot ajo. Kopshti zoologjik I Londrës ka nisur punën në peshimin e kafshëve, një proces që kryhet çdo vit në këtë periudhë. Në pranin e kamerave, kujdestarët nisin me peshimin e breshkave dhe deri tek devet, pasi është e rëndësishme që kopshti zoologjik të mbajë informacion të përditësuar për mallsinë dhe peshën e kafshëve të tij, për t'i krahasuar ato me kafshët më të egra dhe në kopshtet e tjera zoologjike. Sot është një ditë e rëndësishme për kopshtin zoologjik, është peshimi ynë vjetor. Ne mund të sigurohemi që kafshët tona janë të shëndetshme dhe të kuptojmë çdo shtazani që pritet. Me kalimin e kohës, ndryshimi I peshës do të na japë të dhënat e sakta, shprehet Angela Ryan, menaxhere operacioneve të kafshëve.
Shikues Tal po Televizion, kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ Lajme. Shumë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.